Përshëndetje, mirë se vini në 10 minuta. Sonte flasim me Lirim Sulejmanin, zëvendës kryetar në Komisionin Rregullator për Energjetikë. Mirë se erdhët. Mirë se gjetëm, faleminderit për ftesën. Zoti Sulejmani, çfarë është koncepti i ri që po promovohet nga Komisioni për qasje në rrjet? Tash, sot Komisioni Rregullator i Energjetikës shpalli çmimin e shitjes të energjisë elektrike për konsumatorët e vegjël dhe ambistrit. Ku për herë të parë u zbatua një koncept ose një mënyrë e re e formimit të çmimit të energjisë elektrike nga furnizuesi universal, normalis, në përputhshmëri me ligjin e ri të energjetikës, ku roli në këtë rast i Komisionit Rregullator i Energjetikës është që ta ndjek dhe ta monitoroj procesin e formimit të çmimit të energjisë elektrike. Edhe çmimi i sotëm i energjisë elektrike që e shpallëm sot, siguron dhe vërteton përkushtimin në kontinuitet që ka Komisioni Rregullator i Energjetikës në mbrojtje të standardit të qytetarit nga njëra anë, sidomos të atyreve që me të ardhura mesatare, o dhe ndër atë, ku edhe bëjmë pjesa më e madhe qytetarëve tanë, po dhe nga ana tjetër, sigurimin e të ardhurave të domosdoshme për kompanitë që të mund të zbatojnë ose të ushtrojnë veprimtarinë e tyre dhe të sigurojnë edhe cilësinë e shërbimit që japin qytetarëve. Tani t'i kthehemi pyetjes suaj. Edhe nëse mund të flasim me një gjuhë më popullore, për qenë sa më e qartë për njerëzit, tash kush paguan më shumë e kush më pak me këtë koncept të ri? Koncepti ose shpërndarja nuk është kjo harxhim shtesë që do e kenë qytetarët, por është shpërndarje e re e harxhimit ose kostos për rjetin. Dhe me thëmë, nëse deri tani harxhimet e kostos shkojshin vetëm ose ishin barë vetëm qytetarëve të cilët harxhojnë energji elektrike, tani, ai harxhim do të shpërndahet edhe tek qytetarët të cilët janë, të themi në thojza, pasiv. Ose energjinë elektrike e përdorin përkohësisht ose periudha të caktuara të vitit. Cilat janë disa shembuj të kategorive? Kjo është një mënyrë e qasjes më fair ndaj qytetarëve. Kjo është mënyrë më transparente e të treguarit të harxhimeve në rrjet dhe nga ana tjetër është edhe mënyrë të marrjes pjesë në këto harxhime edhe të investitorëve në fotovoltaik, për shkak se ato deri tash vetëm kanë shfrytzuar benefitet e shitjes nga energjia elektrike, por jo edhe të bartjes së harxhimeve që i krijojnë rjetit, sistemit distributiv. Nëse flasim për një numër total, sa është numri ambisërive që përfitojnë, ta themi, nga kjo? Tani kështu, mbas të dhënave që i kishim nga operatorët e sistemit, doli që totali unë diku 900.000 harxhues që furnizohen nga furnizuesi universal Evonë Home. Nga ato, afërte 800.000 janë harxhues ambistri, ku se pjesa tjetër janë harxhues të vegjel, si thëmë, me tarif tjetër nga ambistria. Tani benefitin matë matë dhe të kenë qytetarët të cilët janë aktiv, të cilët hargjojnë energji elektrike. Për shkak se, kjo është përndarje e re e hargjimit ose kostës për jetë, do azvoglon atyne për 23% hargjimin që dritash e kam paguar për jetë. Dhe më thonë, nëse një hargjues që ka pas të themi hargjim të faktura, ka hargjim në energji për 1.000 denarësh, ta themi, dhe 1.000 tjera i ka hargjim e rjeti, ta një me ulljen për 23%, dhe më thonë të hargjimit e rjetit, a 1.000 denar të t'i zvoglohet për të themi 230 denar. Kështu që edhe vendosja e këti kompenzimi fix për 200 denar, në fund të fakturës do jetë zvoglim për qytetarin i cili hargjon. Kështu normalisht duhet miren parasysh edhe shprehit e hargjimit të qytetarët. Tani vendosja ose rikëthimi i tarifës së lirë do mundeson qytetari të mundet të shfrytëzoj këtë edhe brenda ditës, me qka do të ullë edhe fakturat e energjisë elektrike. Mi po prap e potencoj, duhet edhe të ndryshojnë shprehit e hargjimit
që energjia elektrike të shfrytëzohet ose harxhimet më të mëdha të jenë në periudhat e ditës ku është edhe tarifa e lirë. Dhe ajo që dëgjova sot gjatë konferencës që po përmendeshin, ishin shtëpit e fundjavave, weekend shtëpizave, shtëpit që nuk banohen nga ato. Tashti me këta si qëndron? Po tani, ky kompenzim fiks, ose ky është përndarje e rjetit, ky 200 denari që ju e përmendet, do të jetë për të gjithë shfrytëzuesit, ose për gjithë harxhuesit, të themi. Dhe më thonë, për të gjithë qytetarët që kanë kyçe në rjetin elektrodistributiv dhe furnizor. Deri më tash, do më thonë, ky harxhim ose kosto e rjetit shpërndahet vetëm për harxhuesit aktiv, të cilët kanë harxhim në kontinuitet gjatë vitit. Tjerit nuk mirëshin pjesë për shkak se nuk kishin harxhim. Dhe më thonë, tani ato do ta kenë plus kosto prej 200 denarësh, që është reale, në bas të nevojës dhe kushteve që omanson operatori atyne që të kenë rrymë momentin kur ju duhet atyre. Do me thënë, harxhuesit kanë pas, këta harxhuesit aktiv, kanë pasur një kostot rjetit në rritje vazhdimisht të ndryshueshme, tani kanë fikse, këtë po e thoni. Ta shti për gjithë është 200 denar? Jo, dhe më thonë, përveç kostos të rjetit që zvoglohet për 23%, e kanë edhe këtë kosto shpërndarse që është për gjithë fikse. Kupton, kjo është fikse plus harxhimi rjetit për ato të cilat kanë harxhim në kontinuitet gjatë vitit. Pse duhej kjo? Po analizat tona të reguan se nëse nuk vendoseshte kjo masë, se ta themi kjo është përndarje e re harxhimit ose kostës të rjetit, do kishim rritje drastike të çmimit të energjisë elektrike. Duke marrë parasysh çmimin që prodhuesi i shtetit SMI-ja ja ofroi furnizuesit universal, që ishte diku për 7 ose 8% më e lartë se ajo që kishte vjet, dhe nga ana tjetër edhe sasia me të cilën furnizuesi universal ose SMI-ja ja siguroi furnizuesit universal që është për 5% më e vogël se ajo që ishte vjet. Dhe më thonë, këto ishin dy elemente edhe zhvillime tjera normal në sektorin energjetikës që nga detyruan të vendosim mas të këtil për të mbrojtur standardin e qytetarit, për të mbrojtur qytetarin që është më ndjeshëm nga aspekti i të ardhurë. Edhe kjo është më interesant jam. Nëse flasim me ndarjet në bloqe, u kumtua që nga një janari, do me thënë pas një jave, do të ullet në blokun e parë çmimi rrymës për 5-6%. Në të dytin dhe tarifa e lirë mbetet e njajtë. Ashtu. Nëse shpjegojmë blokun e parë, kush bën pjesë në blokun e parë? Në blokun e parë bëjmë pjesë qytetarët me harxhim deri 210 kWh, që është harxhim vetëm në tarifën e shtrenjtë të energjisë elektrike. Duke mos i marur në këtë harxhime që e kanë në tarifën e lirë brenda natës edhe këto 2 orët që i vendosëm tani brenda ditës. Dhe më thonë, një qytetar mesatar të ne, në basë analizëve, e ka diku mes 350 dhe 400 kWh, përfshirë edhe kilovate që janë në tarifën e lirë. Më thonë, pjesa dërmuese qytetarëve këtu sillen. Tani, benefit do të kenë të gjithë, si që ce ka më lartë, për shkak se harxhimi i rjetit edhe për këto, por edhe ato që harxhojnë mbi këtë, se janë në blokun e dytë, të tretë, e kështu me radhë, do zvoglohet për shkak të vendosjes ose shpërndarjes të kësaj kostoje të rjetit. Nëse 5-16% e përkthejmë në denar, mendoni që është mjaftueshme lirim, ky lirim, kjo zbritje? Në thënë zbritjet asë njëherë nuk janë të mjaftueshme, po të janë të mirë se ardhura gjdo herë kërë e kemi parasysh zhvillimet që ndodhin tani në sektorin e energjetikës. Me rëndësi ishte për ne që të bëjmë model ose të formojmë çmim që mund të ambroj konsumatorin i cili është në një mesatare të standardit e jetesës. Dhe në blokun e tretë dhe të katërt ka rritje. Po. Do me thënë, këte ka ullje, këte ka rritje. Si bëhet kjo për logaritje? Intenca jonë ka qenë gjdo herë të mbrojmë atë ose qytetarët ku kanë nevojë më shumë. Këtu janë në këtë blokun e parë dhe të dytë janë
Mos tem 90% e qytetarëve dhe konsumatorëve. Kështu që në blokun e 3 e 4 marrin pjesë edhe më herët është komunikuar qytetarët të cilët kanë një standard më të lartë ku mund t'i ofrojnë vetvetes një komoditet pak më të madh në aspektin edhe të harximit po edhe të mënyrës së jetesës. Këtu i kishim disa ishim në komunikuar disa herë, ishin në numër shumë të pakt, por në sasi të harximit ishin mirëshin pjesë shumë. Edhe kjo ishte intenca për ambistri flasim, po. Dhe këtu ishte intenca jon që mos harximin e atyre të themi të për nevoja jashtë për diçmërisë të bartin vetë ato ajo të u ashpërndajmë të gjithë qytetarëve. Edhe një të kur jemi të bloku i 3 dhe 4, ta bëjnë këtu pjesë kompanit, korporatet e mëdha, apo kanë një model tjetër jo, tarifimit? Këtë, bloqet janë të vendosura vetëm për ambistrit. Do më thënë, kompanit dhe subjekte tjera e afariste, do më thënë, një pjesë e ty në furnizohen nga furnizuesi universal, me çmim që e përcaktojmë, që ja e dimë dhe tani, është ndryshe nga ajo që është ambistri, dhe një pjesë e madhe aty në furnizohen nga tregu i lirë. Për shkak se edhe ligji këtë ndarje e bën, i kategorizon. Gjë tjetër shumë që intereson është tarifa e lirë. Mbetet e njëjta që u prezentua nga ora 13 deri në orën 15? Po, tarifa e lirë mbetet e njëjtë, dhe më thanë nga çdo ditë nga ora 13 deri në orën 15, dhe në mbrëmje nga ora 22 deri në 7 të mëngjesit, si dhe të për vikend të shtunën nga ora 22 deri në 7 të mëngjesit të hënën. Në planifikimet ose projektimet që mund të bëni, a mund të ketë ndryshime të tjera në çmimin e rrymës në vitin 2024? Keni një projekcion, a do të parashikoni të bëni ndonjë ndryshim përgjithsisht për çmimin e rrymës? Se qytetarët gjithmonë janë të revoltuar për çmimin e rrymës, se zakonisht ndonjëherë vërtet faturat janë të larta, ndonjëherë vërtet faturat ka shumë qytetarë që ankohen që janë paushale, jo reale nga ato që harxhojnë ndoshta. Kështu dhe parashikimet e jona janë që tregu dal nga dal stabilizohet. Kështu që nuk presim ndonjë shok ose ndonjë zhvillim ma dramatik në këtë drejtim. Mendojmë që tregu do stabilizohet dal nga dal dhe nuk do ketë nevoj për, sidomos ajo që intereson qytetarët, për intervenim në rritje të çmimit. Në drejtimin tjetër, a do mundet të zvoglojmë ose të ulim kostët e energjisë elektrike, ne me shumë kujdes dhe me shumë përkushtim ndjekim çdo zhvillim që ndodh në sektor dhe çdo mundësi që është në interes të qytetarëve e shfrytëzojmë në maksimum për të ulur kostët edhe faturat e energjisë elektrike. Kështu që në rase në treg dalin parametra ose mundësi për të ulë çmimin e energjisë elektrike, ne me njëherë atë do të shqyrtojmë dhe do të implementojmë në vendimit tonë të ardhshme. Gjë që besoj se keni as pak lehtë me shpërndarësit si e vënë edhe këtë tjerët. Po, shife, nuk është punë lehtë, se duhet edhe nga ana tjetër të ju sigurojmë edhe atë e bëjmë sidomos në këto kohra krize, të ardhura të domosdoshme, nuk themi të ardhura që të mund ato të kenë komocion në veprimtërinë e tyre, mi po të ardhura të domosdoshme që të mund të funksionoje edhe ajo pjesë e sistemit, se në fund të fundit që çmimi më i shtrenjtë është ajo çmimi atë që se kemi. Se nëse se kemi, atëherë që kote kemi edhe çmimi. Pra ndej edhe nuk është puna e letë të analizojsh dhe të marrish vendime, ndonjëherë edhe jo shumë të pranueshme edhe të themi të përkrahura nga kompanit, mirë po në parasyshe e kemi standardin e qytetarëve, parasyshe kemi edhe atë që ndodhen rreth nesh, po edhe nga ana tjetër edhe funksionimin e atyre dhe sigurimin e cilësisë së shërbimit edhe për qytetarët. Sulejmani, faleminderit shumë për kohën që erdhe. Faleminderit e juve, kënaqësi ishte. Shkuef të nderuar ishim me zotin Lerim Sulejmani, zëvendës kryetari i Komisionit Regulator për Energjetikë. Faleminderit edhe juve për vëmendjen.